Mrekulli e Krishtlindjes si rikthehet shikimi pas plot 36 vitesh, shep për herë të parë gruan dhe fëmijët. Ishte një javë para Krishtlindjeve vitin e kaluar kur Sergei Sydorenko ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale në syrin e tij të djathtë, një operacion tepër i vështirë, por që nëse dilte me sukses do jep të jepte fund 30 dekadave verfër verbëri për 56 vjeqarin, kur infermierët i hoqën fashat të disa orë pas operacionit, a i mund të shikon të vetëm dritë, dritë të barë dhe të dhimshme, si kur dikush i kishtë të vënë një elektrik para syve. Infermierët i hodhën disa pika në sy dhe më pas i rilidhën fashat. Disa orë më vonë, ja hoqën sërish dhe më pas Sergei mund të shikonte turbullisht konturet e fytyrës infermieres. Mëngjesin e ditës tjetër profesori që e kishte operuar vizitoi dhe ja hoqi edhe një herë fashat. Ai ul në krevat dhe pa rrotull, pa profesorin dhe për herë të parë nga martesa gruan e tij Tamarën i emocionuar për sëriste vetëm një fjalë, mund të të shohë, ishte momenti që kishte ndërruar për të parë 36 vite të fundit. A i humbi shikimin në një sërvitje ushtarake në ushtrinë sovjetike në vitin 1986. 5 vite më vonë u martua me Tamarën, dërsa në vitin 2008 fitoj medalje në bronzit në lojrat parolimpike pasi u bëj një atlet gjudoje. Gjithë vite a i ndjej i mbështetur nga të tjerët, por edhe se ndje i mbështetur nga të tjerët, por edhe se diçka i mungon të nga jeta e ti. Kur udhëtoj në botë si atlet, nuk mundi të ishik vendet që po vizitonte, bashk me të marën rritën një djalë dhe një vajzë të dy adoleshent, por kur nuk ua pa fëtyrat. Kur Rusia sulmoi Ukrainën vitin e kaluar, çifti u largua nga nga Zhytomur, një fshat në perëndim të Kievit dhe u zhvendosën në Pomzan, një qytet polak bashkë me vajzën Margaritën. Atje ai dëgjoj për një profesor që bënd të transplant të kornes, në mes të djetorit a i fut në thik. Pas disa ditësh në spital, ai u lirua mëngjesin e 24 dhjetorit me shikim në syrin e djathtë të kthyer totalisht. Teksa ktheheshin, Tamara i kërkoi që të nxitonin që të mos humnin trenin por syri i ri ti i tij nuk i kapte do të gjitha. Kur një grua po ecste me një qen të vogël e shator, ai ndaloi ta shikonte. Ai kujtonte qen që ruanin në rinin e tij, por nuk e dinte që njerëzit mbanin qen të vegjël që për të dukeshin si lodra, a ishte ndër të tjera i ma nga mënyra se si vishëshin njerëzit nga ndërtesat dhe nga mënyra se si dukeshin makinat në vitin 2022. Herë në fundit që kishte parë shumicën e makinave kishin qenë të llojit Lada. Çifti e kapi trenin dhe kur arritën në Poznan, kishte rënë darka në Poloni, festimi kryesor ndodh në darkën e Krishtlindjes dhe kur arritën në shtëpi Tavolina ishte shtruar me kujdes nga Marta, gruaja polake që i kishte pritur në banesë. E pranishme ishte edhe vajza e tyre Margarita. Ai për herë të parë mund të shikonte të, të bijën. Ishte një mbrekulli Krishtlindje, thot ai, duke kujtuar atë darka afro një vit më parë.